Hapja e spitaleve rajonale për të pritur e trajtuar pacientët me COVID-19 i ka dhënë frymarrje urgjencave në Tiranë. Situata në spitalet COVID paraqitet relativisht e qetë, ndonëse nuk mungojnë rastet urgjente. Qytetarët më së shumti ankohen për mungesën e informimit mbi gjendjen e familjarëve të tyre. Në spitalin shef qendërore, kjo familje nga Korça ende nuk di se si është gjendja e pacientes që prej mbrëmjes së të martës. Vajza është 21 vjeç, është 8 muaj që është atzane. Po shpresojmë për më të mirën. Në Korçë sa ditë keni mbajtur? Në Korçë një ditë. Një ditë e kanë mbajtur në Korçë, ditët e tjera nuk e mbanin. Edhe kemi sjell këtu. Kur e sollët këtu, hyri me njerë në pavion apo prit? Me njerë, ka hyrë në pavion. Tani keni folur me mjekët? Dërë tani me asë një mjekë. Dërë tani me asë një, nuk mje pas një përgjigje. Asë njeri. Sa do të qëndroni këtu? Unë dërë të qëndroj vajza, unë këtu jam. Edhe të tjerë qytetarë nga rrethet vuajnë mungesën e informimit. Në panmundësi për të mësuar më tepër, detyrohen të qëndrojnë me orë të tëra në pritje. Vendet lirë për momentin s'dim gjë, po jemi nga Elbasani, mbrëmë solla plakun këtu. Është pak një gjendje tron, por s'kem marrë se përgjigje për momentin. Shohim, presim përgjigjen e marrë të gojën telefon, shumë ka thënë. Kur e keni sjell mbrëmë, ka hyrë më një herë brenda në pavion? Direkt në brenda. Shumë na dhan përgjigje. Që është brenda, që erdhi mas ambulancë, i marrë dorën e drejt këtu, ka hyrë drejt brenda. Ndërkohë, kur është diagnostikuar me COVID-19, i kanë bërë tampon nga andej, nën si ka qenë gjendja? Ne patëm në Elbasani, patëm e dy ditë në shtruar, pa më gjendë që ishte kesë, më bashkën do të mbëti mbrenda, dhe pësa i solëm të unë, në tha që s'kemi më në njërë tjetë me majtë ma. Ndërko, autoritetet shëndetësore bëjnë me dije se hapja e spitaleve rajonale nuk do të thotë se rastet urgjente do të qëndrojnë një ashtirane. Ka gjithmonë vëndet të lira dhe prandaj hapen spitalet rajonale në mënyrë që të kryojnë disponibilitetin e nevojshëm të shtretërve për rastet që si pas protokollit që ne kemi përcaktuar për spitalet rajonale dhe algoritmit për rastet të cilat duhet vinë në Tiranë, pra që janë rastet të rënda dhe që duhet trajtuar me ekspertizën që tashme kanë fituar 4 spitalet COVID në Tiranë, të kenë mundësi të trajtohen. Si pas Ministrisë së Shëndetësisë në 4 spitalet COVID e ende ka shtretër të lirë, në një kohë kur është vënë në zbatime dhe skenari radhës për hapjen e 2 spitaleve të tjera rajonale,